Qaq. Mira, vo, ju sumoj. Është mirë mos më përmend njerëzit që janë këtu. Unë nuk kam çfarë për më asur në tanë. I shlipi ti Mira. Çish? Mira shumë e bukur është, ëh. Jeni super thënë e mirë, shumë e rëndësishme. Ha, haja, pro, mos e pjeshk, ja. Sa i bue? Shumë pjeshk. Ha, haja, mos e. Unë shoja, unë kam jau kërkej. Çaf. Prrrr, mërëna. Pa të jetë? Të kom të tua? E jo, pa e ku e po shumë e s'ku. Po? Di, këshur të kar... E që kua? A se, e di ta? Bard! Bard! Hai, ka. Spuze, u gjojnë sensë. Shatë, kështë atë këtë pomë, Florent. Ndosh, në kënë shkodojnë atë. Ha? Së bëjë gërë, së të kuqë. Sa një? Qa të e? Fmi, mëre. Kënë i thonë fmi? Jo më fmi, aj. Princesha shpis. Ko që në mërë dhe mendë, po dhe si janë dhe mendë, jesë ja veç. Po ja heqë më si ja. Hesë, asë, këmi fuë leqë. Heqë më së marë më ta. Asë nuk e respektuë, asë. Veç leqë ashtu. Këmë njësë... Se të ai përfitën kërë t'ja përshë përmendje. Ja më si jabë nëse cilë një përmendje. Asë këmi dhonë fëmë, këmi dhonë fëmë, jabë me porë këmi dhonë fëmë. Kështë dhonë fëmë, thërë mund telefon. Sa pare fëmë? Fëmë kushtonë privat, shkërë nëmë. Privat, a? Fiorenti oficiale kam Instagram. A ke nuk e qështo? 100 euro. Jo, forti, ma shumë, ma shumë. Fled, a kje atë numër? Në nëse e një mesaj. Ja, nuk, zëse me losë në thirë, pleta një thirë. 500 euro. A se kje atë numër në përpora? Ja, forë se një thirë, 24 euro së lirë, a fjene. Asë më rëgjumë, edhe. A të rëtërë, më zaj bodin, në atë. Fled, a se kje atë numër në Fled? Në TikTok e ka qenë numër telefonit. E thështë të kolla i thrë dhe thërshë. Allo, kuje, a po njëre Ja është Kosovës. Këtë VIP t'i kësha thjerë. E kështë më bëjtë tonë. Po, këtë e kësha dhe qështë. E kështë ka zuat forë me gjellë. Kësha po të qef me shku të shpëtim dhe, sko. Kësha po të qef, onë dhe rama është qef me shku të shpëtim dhe, sko. Shë me bëti? Kom qef me shpare talent. Shpare talenti? O, në sekret jam është. Po, ka të në dhe neve të dim. Shalë më mund, a më mund të në loj me shku të shpëtim dhe, sko. Inë shabla. A? Inë shabla. Amen, inë shabla, kejë. Amen. O është një linje shpëtimi, shumë. Ka dhe valen bovë, është një linje shumë, Antigonë, Ardisa, produkcioni ma të mëjë dhe në farëndërë shumë që me kënjohë vrugët. Shabla, ka të një shumë e lëvë. E, më rëshok, ja, më rëshok, ja. Dorë dhe po bështë, ke. Dorë dhe po bështë. Gjira. Në të bojnë. Kam vak me bota. Qatë puna kam në bot gjira. E pi cigare. E ti në zimi. O, më në në jemi. Më shëngarej më të gjithë, torti. Më shëngarej më torti.